Të dashur shqiptar, jam shumë i tronditur sepse kam gjetur origjinën e fshatit Panaja në Dhërmi. Dhe vetë fjala Dhërmi vjen nga fjala druma e gjetur në Iliad. Pra, ilirët kanë lexuar Iliadën. Kjo është shumë e rëndësishme. Por Panaja nuk është emri i lashtë. Helen është emër në fakt i vendosur në mesjet. Ose më saktë, mbas vitit 1919 madje, kur u bë harta e coptimit të Shqipërisë. Atëherë është vendosur emri i fshatit Panaja. Çdo thot Panaja, do thot shënmëria në greqisht. E unë këtë nuk e dija. Vjen nga fjala pan, do thot e gjitha, dhe aja do të thot e shenjtë, në gjuhën greke, por mbas shekullit të 15. Pra nuk është emri i lashtë. Është i krijuar me siguri mbas rënies së perandorisë bizantine. Në fakt nuk ka patur kisha ortodokse në Himar, në Dhërmi, nga diun këtë, sepse është dërguar posaçërisht Neofitos Rodhinos në shekullin e 16-17 nga Papa me origjinë shqiptare. Dërgohet në Shqipëri, ky ishte me origjinë nga Kipro. I premton papës që do ngrej kishën katolike në Shqipëri dhe me të pabesë ngrej kishën ortodokse. Pra, Panaja mund të jetë vetë kisha që ngriti Neofitos Rodhinos. Nuk ekzistonte, është ngritur në kohën e sundimit turk. Turqia, pra, lejon papën që papa të ngrej kish katolike në Himar dhe në Dhërmi. Neofitos Rodhinos i premton papës të ndërtoj kish katolike dhe ndërton kish ortodokse dhe ju mëson gjuhën greke shqiptarëve analfabet. Dhe shqiptarët analfabet nuk e dinë që kjo shkruhet Panagia, mirë po në gjuhën greke të Neofitos Rodhinos, agia shqiptohet aja. G-ja në mes të fjalës bëhet j në greqishtën moderne. Pra nuk është emri i lashtë. Banorët e Himarës dhe Dhërmiut nuk janë kaonët, siç thot deputeti Fredi Beleri. Jo, nuk janë. Panaja është emër modern, do thot shënmëria. Dhe unë kam këtu një fragment nga Bibla. I Panaja in imitera tu Kristu, do thot në anglisht The Virgin Mary is the mother of Christ. Në shqip, shënmëria e virgjër është nëna e Krishtit. Panaja është shënmëria. Kjo është përtej imagjinatës njerëzore. Pse do thoni ju? Është në Kipro, Panaja, fshat, me emër grek. Nuk gjej dot fjalë. Më tregoni, a ka vende të tjera në Greqi ku ka emra Panaja? Po më e bukur është kjo. Është emri i fshatit Panaja, Arbëresh, në Kalabri. Kjo ka qenë për mua kulmi. Arbëreshët e quajmë fshatin Panaja të shenjtë, por nuk e dinë që është emri i shënmërisë. Vetë arbëreshët. Pranoni që jam gjigant. Këtë zbulim nuk do e kisha bërë dot kur, sikur të mos ma kishte kërkuar një nga ndjekësat e mi në YouTube, por edhe në TikTok. Kemi mbi 147.000 ndjekës, ndërsa në Facebook kemi 204 ndjekës, nuk e di pse, Facebooku nuk do që ne të përhapemi. Sora, nuk e lijon shqiponjën të shtri krahët. Ju falenderoj për vëmendjen dhe mirupafshim në filma të tjerë shkencor. Më shkruani, ju lutem, sepse ju dua me gjithë zemër. Çmendurisht.